The Serbs of Kosovo ought to be full-fledged citizens of an independent state. In the months to come, there is a decision which the Kosovar Serbs need to make. And it is a decision which all the Serbs outside of Serbia and the disintegration of Yugoslavia did have to make, which is choose to stay at home and choose to be part of the new realities and not to be part of an idea of a greater Serbia. Është për keq ardhje që ka pas një përzizje çfarë ka pas ai referendum te komuniteti serb në Kosovë. Po në anën tjetër duhet tham troç, pra vetëm do ta përsërisim qëndrimin ton të mëhershëm që asnjë referendum, asnjë kushtetutë serbe, ne jemi mësuar me lojmet që bën me kushtetuta Serbia e Beogradit.